O Gert, pasha Zot, një këshill, mos i mëso me servilizëm, se nga që u servilën edhe i ofrove jacuzzi si ditë pushimi, do mësohen ashtu dhe në momenti kur do jesh e fort, jo tolerante, s'do ta varin ose do gjejnë dikë tjetër, kush e servilos? Sa e thellë ishte kjo, Arta. I bie do të afrojnë për interes tani. Jo, mos jetë kjo llafi i rëndë servilizmi? A është llafi i rëndë servilizmi? O moj të pyes, a është llafi i rëndë servilizmi? Jo, s'është. Cilësi është. Jo, Çfarë deshe të theshe ti me kujdes se do filloj komandantja të bëj kërkesa të çuditshme? Kërkesa të çuditshme, për shembull, dil për jashtë dhe kërcen në ajër të ftohtë. Ti mendon se një komandante si unë e bën këtë? Po, mendoj që e bën. Fare. Po. Ke nga Unë jam lider, jam diktator. Jo, ti je diktatore se nga koha e diktatorializmit ke dalë. Nga diktatorializmi. Ja, duket, duket. Mashallah, sa mirë, po të bindën direkte. Ja, analisti korruptum atje që vetëm analizon dhe i përcjell mesazhet për ty, i nxjerr mesazhe e keqkuptuara në publik për njerëzit që nuk janë brenda ushtrisë tënde. I like it because it's salsa. O, çunaqja. Bo, bo, O, çunaqja. Ti, Alba, je shumë argëtuese. Ah, ato. Deri diku. Jo, lojë, lojë. I don't know. Jena. Edhe u pa aq shartazi, aq haptazi, ta di shumë ti është i të dukshëm. I don't know, bro. Hajde gëzuar. Tu nis prej Më vetëm. bëhet qefi që po e shijoni. Më bëhet qefi që keni rënë A pre. din pse? So nice. Jo se di dhe s'dua ta di. To be honest. Fakt e di pse, po s'po ju a them, se po ju a thash, do prishet kjo gjëja Po të këtu. ishe këtu s'do ta shijonin fare. Dhe për lojën time më mirë më konvenon që ju mos e kuptoni sa ushtar jeni bërë, se të paktën nuk do ngreni zërin veçmas. Kështu që nuk rrezikoj shumë daljen time nga Big Brotheri, sepse zakonisht ushtarët dalin të parët. Kjo ishte sa për batut. Kjo ishte sa për batut. Nuk mundem. Shumë.